Hi. Yeah. You going on? Nu că vii dat pe zonă. Fie de gem să iau. Fii luat cu șapă. De ce fii cu metat? Jemi bëm këtë shpi, kemi frikë të temi shëndet se na e marrin për plakë. Po si ta kemi, ju them dhe plaqët. Për sa? Në përgjësim, rini luni lirëshëm. Unë jam rini, unë se thash për ty, se kam për ty, e kam përgjësi për gjithë me. Se bohen këto gjona, këto... Po sarahat jam të ditë unë që kam rozën. Në shënduar jo shënduar. Këto moralizimet... Edhe ele djona, edhe ditër e tjerës. Në shënduar si të Shënduar shumë. Shënduar si të ta. E që gjemë e bukës që po më sotë... Sara K, regulo mikrofonin. Ishte e klipi. Klipi ishte ju. Sa i bukur. A i moment që kam po të ty. E, zë, unë po me në rrë. E, ishte bukur. Sa i e Po, da. Da 13 shkurt. Vërtet. Da 13 shkurt. Shumë Valentin, pra ishte që dyshe shumë Valentini më sajtë. Do të tremë të shkurë. Po mund të aketë kap datën, se ka qenë në orari ato. Një ishte në fillim. Se bukur ishte, ishte. Ti Romeo ke pas momentin më të bukur dhe më të vështirë në një ditë. Puthjen me Heidin dhe largimin e Lisit. Qa më madhe ka qenë? Kur e menda? Sa vështirë si? Në një ditë. Ka qenë ullje dhe fitja automatisht në Big Brother për Romeo. Në baje me nda të da. Po. Da, da, të rëmë dhe. Një këshu, bim. Po. Si da të njësis. Po, në aty kisha, le të themi, po ti ndash, aty kisha momenti më të bukur dhe momenti më të keq. Po, pra, aty po themi, aty po thot. Ti ke pas momentin më të bukur dhe më të vështirë në një ditë. Asu më në rrugë, të po pjesë e fërë. Të po pjesë e po të do në rrëfimi. Kjo më thaj që nuk kam lëndë flasësh. Pa. Ha? Po edhe unë, po pritë më pritë. Në rrëfimi. Po lëndë flasësh? Ha? Ha? Nuk e prisja këtë shumë. Edhjo lasë, ti më eftonë. Se kam lëndë flasësh? Sara K, vendos mikrofonin. Jo, 25% po ta matja. Kur ti ke lënë të flasi, ke folë dhe ti, po kur ishin këto bashkëbisedime, ti ke ndërhyrë në pyetje dhe në këto. Por ti ishe të mërësisht e shfaqje që ishe shumë për tok me ndjenjë. Dhe emocional. Edhe nuk meret për keq kjo gjë, realisht. Edhe s'ke faj. Një gjë që unë them që më duket dhe bukur dhe gazmore është që duke një sikur jeni një qyft i martuar për 20-30 vjetës dhe jeni me shere dhe jeni në dëshni dhe jeni me shere kështë i keni kalu këto kalamojt e po Një gjë ishte bukur që jo dhe të dysho ti të kun ti doje ti të kun ti së shjoj kështë jo unë së bëjdo dhe pyre dhe ti dy ishit duke sikur ishit kota aty se zdoni të ishit aty me ndjesi ama nga nga tjetër ishin të mledhur e të vërtet, mos e zbukurat, thuj atë që për rëmë të përmënimin të. Se di mu duk... Thuj atë që për se i ndima. Të vërtet, anë për zonë. Unë se di që a kam thanë, shumë emocional. Shumë emocional. Nuk e di që a kam thanë. Që a kam thanë.